Nëse presidenti serb Aleksandar Vučić të ishte në pozitën e deputetëve europian që votuan për rezolutën, e cila kërcënon regjimin e tij me sanksione, nëse përcaktohet përgjegjësia e Serbisë për sulmin terrorist në qytetin e Banjskës, në veri të Kosovës, siç tha ai, do të turpërohej. I pyetur për faktin se rezoluta e Parlamentit Europian kërkon që ai të njohë pavarësinë e Kosovës në bazë të drejtës ndërkombëtare, Vučić tha se për sa i përket ligjit, nëse unë do të isha në vendin e tyre që kanë dalë në një përfundim të tillë, do të më vinte turp dhe se Serbia do të mbijetoj pavarësisht atyre. Kjo deklaratë e presidentit serb vjen pak orë para vizitës së pesë emisarëve europian, të cilët do të takohen me të në Beograd, si dhe me kryeministrin Albin Kurti në Prishtinë. Mbështetja e Partive Popullore Europiane, partisë si motor të Partisë Progresive Serbe, të Aleksandar Vučić, në formulimin e ashpër të rezolutës së Parlamentit Europian për sanksionet të mundshme ndaj Serbisë, do të thotë se autoritetet në Beogradin zyrtar kanë shkuar shumë larg dhe se duhet ta marrin seriozisht paralajmërimin. Kështu është shprehur analisti Gora Melitić për Danas duke komentuar kërcënimet e Unionit për vendosjen e masave nëse vërtetohet se Serbia është përgjegjëse për sulmin terrorist në Banjska. Është krejtësisht kundërproduktive të theksohet se rezoluta e Parlamentit Europian nuk ka karakter detyrues, pasi se cila rezolut përfaqëson diçka nga e cila udhëhiqet Komisioni Europian dhe që jepet atij si një kornizë për veprim, si dhe gjithashtu tregon se çfarë lloj mesazhi politik po dërgohet nga një pjesë e madhe e vendeve të Unionit Europian, thekson Goran Miletić.